Mirë se erdhe çok, unë më graniti, o sot i na këthy me Watch Dogs 2. Sot kina me bo diqka ma ndryshe se sa që kina bo deri tash. Sot kina me lu multiplayer, këtu me mu është edhe Qenoni që ju përshëndet. O ka këtën pak, përshëni sa mirë po këtën. Edhe janë dhe qika, këtu si janë online, janë vishë pjesë të lojes. Qena më përshëndeti edhe për bojna një selfie kështu. Pre të bojna një selfie të mirë. Me boj ju krejt hashtag selfie, që kjo është hashtagu për sot, se s'kum bom video në kalu me këtho këto që nëmë. A je goti, pret vish pak, pret se duna. Përshëndetje që të gjithëve. Ja, ja, duna me morë një poz më të mirë. Bravo, ti që ashtu këtë, po mu s'pëm pëlqen. Ha, që ashtu kam qef. Ha, opa, jetë më këtuj pak zonin që fëse më shminoj ato zveçnikat a shaki. Fokusi, mirë, pret na i selfie tjetër, pret një tjetër për bojna. Ok, për ndryshojnë apo, mjëm që shështu si me një malë për dalë pak. Edhe pëse për më fokusan kamera. Sa mirë i nga dollë, selfie me e mirë djemë që e kina bo dhe i tash në Watch Dogs. Përshirë janë të femë, në të smonëm ju bo sen, as me mytë, sen, do, ne ishe me mytë. Po, smonëm kështë një fullë, nësi di shka. Pa për vrejnë që apo bojmë, vishë po qohëm për ullëm për palidhje. Shkelem. Hajde të rrejmë, që këpi si me dy femëna, unë një spekam këtë tipi dy. Pisi thift, në arë policia ndo, hëp kërë se po ikëm. Kena me lu djemë për qefi pak, kena më silë qëtetë, edhe masa ne kena me bollë një mision. Tash përshkojmë dika për gjejmë në isen interesant, qyteti i mirë, kështë San Francisco jena, qyteti është i mirë, ko gjithë shka, po një të keqe e ko, në isë të se gojtë loja, po e ka mune që s'moj e qërejnë maksimum grafikat, me shiu kështë qytetin të aman që shdohet, po është shumë shpejt jena dhe e punë. Okej, unë e shënoni asë njëni se këna kry lojën, po e këna lu pak i dina të seni, jo shën. Apo në lojëm që të me luftu pak me polis, apo e kry në njerë misionin. Ate e hina të një mision, e qojna. Po, pe krym një mision, ma i s'fali, pas taj. Okej, që e dhjema. Qënoni është prej Kërqovës, a Kumanovës? Kumanovës. Kumanovës. Edhe dhjem më ka kazu, se ta shredina tonë Kumanovën, kote fundit ma shumë ti tonëve, në kujtojt prej ati rostit që ndolli që e henën policia në qytetë e sene. Edhe më ka thonë që i për pak ja ka rogë plumë i komiterina, që shtë diçkas. A je tut që për ta rogë, si që rrugon puna? Po, jam tut, se... U tut kështë që për metë pa komputer, me rogë plumë i në kartel grafike. Oke, e kena lëshu misionin, që të du të i? Hajde shkojna, ka dole. Pret se për dole me kësy pak, ka dole mi ka zu që shdi me kësy. Par levizje të forta, u kale... Kale, shef, kale. Që, për të bëjë shubljava, për një. A, bravo, bravo, ajde. E ko një sen që më shko për shnerva të këto loja të Ubisoft, i dash që që shpeqet me Jailbird, që shtu krejt karakteri që po boti Jailbird. Unë kam qef, sikur në gëto, më do këta ma më vish njeri, kur gjë tjetër. E ku më kry qëto dhe vetë në gëtë, hajde kënej, hajde kënej. Shkojnë atë tindë, e kena këtë senin tjetër që na tregon ku janë këndrështartë, prek e vë. E din ti që është lojtë loja, mënë është me kontrolu që to, mënë me kontrolu që makinerin që to. Okej, që mënë me shku për masë për pora, për në që fse livriti shëmë, janë nisin me dy shukë të atjertë, kështë që njerë për lojna, po hypi që të në tavan shpejt. O, rosh pushtë. Që edhe ti, e këna prejkë dy herë. Okej, që po gjitëm, jena dy hakera në qëtet, e kanë morë vesh që jena këto, a? Dishka njoni për livrit. Në gjerrat altin që nuk bën zhurëm. Që ishtin me flejt, qërë në djam? Me struja. Që më disë pas ka flejt, me... Pa, me struj, me rrym. Okej... A, që ku e këpisi? E rrejka djam. Vishgrosht jahini, normal në gjerrat senin, atë senin. Fjallë është për një farë... Sikur jojo që... Së pëti që shmi dhane, ma vonja u tregaj. Se kështu mja u spjegu, a petës ja u hopë në ashtan. Ej, që kjo këta me na... Jo, okej. Dishka... Ua, ule nga fështë. Ti e bona? Enja. Prehe. Qërë e djemi, ja lidhi... Atë farë... Qa e shaja është jojo. Ue, jeron laser. E kina hongër, kje që puna. Ndavlja. Okej, mirë është. Erdhen pisat, që ti nga duna mja vjetë dishka? Poj, troshka ka iron një malë. Uuu, e ku më rjebë. Qa mi vjellë dishka. Pretej, rum, se dona me vjellë. E vjellë am të gëtë. I kena pun të keshë, të nëndë ku në gjujnë. Mira.
Tash veç do të me ikë ndonë, çel na derën ti qysh. Jo, dhe një apo tash ka. Still edhe një mirë ki. A ne ka ka, tjetër ka ka ka. Po, rruje pe shtina. Po. Ku ja kom hi ti jam. E kom prish, ha. Shëmbe për na i gjuvin. Bravo. A e vje dhe? Po. Po dhe të veç do të mu largu shtash. Po mëtën mu. Të kanë myt? Po. Pa një vesh tash, po të vesh me ik. Kur të gjollë është vesh ik. Unë jam halo gjollë, jam të mojt vetën. Qëra i të dikat, ja? Munë me haku derën që ata më qelë. Ka është dolja, harrova, krejt ku e dolja. Qiknej se besaj. Që të nalt, në është ta? Pret, ej, që se po vime të morë. Aj. Pse e kom? Aj, taksi. I pas... Mira, dollu mja është tash, pejqësoj zonës, po besoj që u krym, që ose u kry kë, ta i bojnë alju pak me polinë. Ne, se do të mjë i ka dhe dove që na u kam flukë për masë për në vinë. Në është ta ju pëjqenë shumë a shumë që shtë me dy veta, ma aks janë ma mirë. Oha! Kur po vëziti shpejt, po blokanë shumë a shumë. Oha. Pa të po i po më shef në ashtu të shka ma holla kinezve. E se s'ka ka ma holla kinezve, më tak që ashtu. O ka holla. O, që është po blokanë se ja ka njësë dhe shi. Falë një t'jam po... S'po kam qaj baj lojas. Okej, a jo je kam? Jo. Ta shë që amonu me bo, që ke loje kon një sen që kësha pos që me bo edhe nga to. Shkan dikon, partuhësh. Edhe pse nështë ashtë jena dy vejta së po banë. Del jashtë vish pak pikeri. Tek shyri apën kështë. Okej, okay, qëre. Vish pështet në nkerë, Renault kjerë në krejt pështetet. Edhe në që se kalën në i pëllet, s'monet me nga lungë gatë, nështë ashtë dvrejn heq. Se që shu pështet në kerë nuk dogët. Hëp, ta shte. E kom goti. Okej, okay, tash. Vish du të me prit edhe pak dhe i sa t'je këtë policia. Te që ajo shaja pushë po është. U jek goti edhe 5 sekunda. Edhe pa. Jo jekon policis. E kryto misionin. Sukseshëm. Tash bojna pak luft me polic. Hajde, ka penisëm qëtu luftën? Hajde, ku t'i kje. Pre që shtë të u kryshi maj mal. Dil gjuj nëj qytetorë. Pap. Paror me e lalt. Lele të thirë policin qaj. Mëna me nolë, po përna vynë me thirë policin. Hajde më në mothë e rë. Tu sa ka dalë, shkanë slow motion. E, ta shë thirë, masi ti e ke thirë policin, të më spa. Ti rëj e ishtë të femë, në nëzani rëj, në kanë orë me helikopterë, ke që puma. Huuu, ja ku më thyë, kom të edhe kryst. Po sa fërt, vish nga i dikujna që po ikë. Sa fort pja hika. Qura pet, qenin, pa ja rej qenin se lon mujsha. Edhe që nga mytë që mu myti policia. Ta shkur në gjoll në apet, kina me vazhdu luftën. Lufta ti dhe i sa të vijon që ato. Qe, policia ta shkur. Ja u kollin mujsha. Edhe mu mytën. Sko lidhje, që të vishë vazhdojnë në luftën dhe i sa ti mytëm një 50. Kisha pas në i bume, s'kam kur far bume. Kjo lojmë në vetë dhja po bu me heq. Më po dhe ishtash. Ku e sa shëm për gjujna. Hajde, ik pak me kërë. Ti ku pak ma lërgë, se shtu s'kem që avoj mo. A morë me të morë, apo merë të tina një? Po po. Hajde ishtu. Hyp. Hyp më re. Hyp më re, se snajpo kam brok. Ku di ka hyp e ti kështë të dejk. Shkojmë të plozha, që të dikon të plozha, zë nga tujt. Që ka na vjen me helikopter për mas. Që të pas ka të uj, a? A uj shta. E provojna që tash a uj. Ku ku hina? Në qiti për i këto. Hete, në shefëm të ishë kjo farven ishtu, që a kjo kështu? Nuk e di që a shkjo, t'jam vish. Po do këtë sigur kështu... Di shka e vjetër. Uaj, po do ka me haku që tipin. Ja, e haku, va? Some poor fuck got swatted. Okej. S'kena ku më koncentru me qyrësha për në thataj. Ndë gëte, jam të jarro kësha tipin që po më gjullë me snipe i helikopteri. Më në me mytë? Okej, okay, myta. Mëtë në dhe asam...
Hajde, shkja jeta e fundit që... Jeta e fundit. Hera e mbrëmë që kena me luftu me pëllit. Edhe një jetë du me... Me hup. Qëtu pas ka me bledi i shkat, të këshyru më farma i të ashesin. Ue, kapuqa, moska, kapuqa. Ja, ik mora se përgjësia. As një një spirri ka mirë për me bledi i shto, hajtë. Kore, në gjena. Edhe ta shkina me bledi një bluz. O, të femë në koko në dëgët. Jo, më qëfar. Po, që është edhe shikja e femë në vënë zdiqa? Hajt për marrë shtot për dhe galtën sa me për shtot me qëto. A më udojlë si Dylberg në uka po karakteri. Katastrof. Pas kanë shqit sa në të lata. Që që i bëj këtina që po të mytë ty? Ja, ja, s'ma mytë që o këtë ti. Që ka vjen? Këtu policia më ndryshë o këmë do këtë. Tja marrë ormën, okej. Okay. Pap. Ue, e, pas ka kështë armorin. S'pe i bojnë sem plumë ata. Problem ko ka me mytë. Sa problemi e po tha që atje njonin me shku me në zonë 300 metra largë është. Të më dhevet në kërë. Myti, apet. Okej, okay, tash me të dhe të i vejten, lejlet mysin. Dollin pojmë nëjë sen kështë pa. Pa polic. Se me ta zërë me po t'i shka. Pa lidhja, kam pëllojnë edhe këta sikur në gëto. Kur dhja policia asë nuk t'arrestoj në skorgjë. Vesh dojnë me t'myt. Kuku hina nuj. Qërë redja, me ka shpërthy, a ke shpërthy të ishit kësë është me kanalizim? Jo, jo, një. E pëse pas ka shpërthy? Normal, na, më në me akum që me shpërthy, a më njerë se kena qenë të aso naskë. Mere dhe ti na i kartonin, që undush. Qështë to mere, së i njëjtë këka? Jo, këto. Më të arra? Preket së, ku ku qush po dridhë ta. Preket sën, edhe jep i gazë, qërë. Ja që në skuterit rrotën, pa probleme. Drejt qka, drejt. Ina shknej të këshyrëm qa fos, pas ka se. Opa, nalu, si pa vozit i shpejt. Pre t'hypi me ty në skuterit edhe qaja rrotën, zdi apan. Pas a e cëpja marrë stina motorin. Tel jasht, mare pes, mare. Hajde tash ku shpeqat ma mirë rrotën. Qërë të jam sa farë të rrenë. A, me konë që s'na blokajnë që shta. A ti shko pas ka ti shka ma interesant që të najtë. Për të këshyri hortë të ndja me konë që shko më thonë dhe në video të kalu me konë një pi hortë au matë mira. Shëmë që të sikur program dove, sikur program i Google Maps. A ti shkojnë a ko ka një loj misioni. Me kryu, nuk e di sa që bounty me bo. Nuk e di që isha është se kom lukar. Pse ves po ma qëtë venin ku me shku? Mdo vetë veç pjane, s'ka qështu. Se di që isha djem. Na shtash. O, kam shtim e digon tjetër online, mdo vetë. Disconnect pjavej. A dola prej teja. Hena pet, hen se ju ma vite ku mqit këto prej serveri. Se ka të mshtim e digon tjetër, hen që s'pre ten shpejt. Edhe unë po jam ka të presh që të të një farë veni interesant. Pse be erdhe në policia, qërë në djemë farëcimi. Dollëm jashtë. Më shefëm që të. A milon më mytë, pejlon më mytë, edhe vish ato po du. Njerë. O, harrova kej që s'ko të tjetër njeri ato. A i ka vjen? A i orë. Po që. Po që ku dollaj atje. Se pak si lartë. Shafoj në ashtë, e nëzirën në i ormë. Që e djemë që amë në mi bo policisë. Që e policë. Policë, të respektaj shëmë po gishtin e mesë të më dhëtë më ta qitë. Unë ku menov që është ka me tjep lullë e kur e kumë po. Jo, është ka për me tjep lullë më dhëtë. A, jo, kja mja shprej dashunina i kujna. Që, i lash vetë më mytë, se gabi mirë zdi, aska më këshin flu. Ok, kur banë shumë probleme në qytetë ndëgë taj vish një sendë vogël me bo të flugën. Ku je? Ok, që jo. Nga pak larkë për njën i tjetërit. Një sendë mirë që ko këtë loj e ko parkurin interesant. Këcena për do vena mirë. Edhe që shtë nuj hem pa lidhje. Qatë në alo, mirë je. Që po vi? Pritë, rre që ato të bojnë anë një selfie. Tjetër. Okej, okay, shkojnë atë jam apet. Hina të kamera.
Qashtë. Ue, po më isha dhe kështë me largu. Del, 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 se s'po të shëvën kërë. Qashtë, re qashtë. E morëm një pozicion tjetër, jo kështë s'po do vëshesh. Kështë si me një mal. Qështu kështë po dollëm. Bravo, e në zonë alë një selfie tjetër. Ka nabë me dora. Qikjo këtë jem atë me tregu sot për multiplier, kitë pa planë, sa zvetë s'kina lushëm. Që si ju ka pëlqy, ju ka do këtë interesant, bojnë alo, si do mas kur të marrë nëj, kur të marrë kompjuterin në ri, se që shtë po blokan tepër, të rrejhëm qitë policën. Që kolegja, jo jo kolegja, o, myti! Faral ti e pas, më ka fri! Merë, merë hak për mu, pa e myti edhe shto se kryve. Kumet, kumet, që ka ik? Nalu, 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 këto. Mëse mëti, mëse mëti, se ku mori not to. Ti më re? Ta shpërthej rotën. Që kur të mytë apet? Eee... Kolegja ki. Këto dhe policë e burë paska. Ma shumë ko policë më dhe që të lojë se sa policë. Na shta është që të dhe policë. Ka policë. Së ku me ditë. Që atje ka ka një shpje full. Që kjo ka edhe jam video, në qësë ju ka pëlqy, bëjni shumë like edhe. Që shta është këtheju me edhe me video tjera, me qenonin, pa edhe me tjerë. Ku shakollojnë lujna. Që shtë edhe për fond për mes qito. E edhe pja mes kolegën. Tëng tëng! Tëng.